Brenda, ignora. Dor, what's that? Ignora. Vile si pare di zoom, mo sa se va me nascosto. E sto putem. Hier i ko ecin, kone dhe shtë ndyrë rota. Nana ba një në shumë e pushu. Mu këto fjallë, ma një zërë, këto fjallë në tremjonë, se në pushëpë se Sicilë, është ashtë të përbara tjerë, dhe më nduket si... Ah, tash një më shafë keqë. Ajde, mërë, që a i një të? Po. Aqë, ja vraja, e shikon se si e mërë? Jo, dora më në përqenë, sepse ka karakter i se njëve, gurë borë i cipër, dhe më rëjtë mua me... Që? Një, një mu njerës të qytetë nuk ma kishtë të dhanë kursin. Qo se nuk u shka në ideje për ti, flasin.